إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على درويم ذبرتين ديم ذفالي خلقهم Kërkojmë prej Allahut Azza wa Jalla që të na mbron prej veprave tona të këqija. Atë që udhëzon Allahu nuk ka kush e humb, ndërsa atë që e humb Allahu nuk ka kush e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit tjetër pas Allahut Azza wa Jalla dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i Tij. Të ndërruar vëzër, në fillim e lutim Allahun Azza wa Jalla që Allahu të na bën të sinqert në fjalët tona, në veprat tona, në thirrjen tonë. Gjithashtu e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bën vëllezër, sillet e duam njëri tjetrin për hir të Allahut dhe me këtë dashuri Allahu të na ngrit në xhennet në gradat e larta. Gjithashtu e lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na bashkon në Firdaus al-A'la me pejgamberët, me shahidët, me dietarët, me njerëzit e mirë, ashtu sigurisht që ne ka bashkuar dhe ne ka tubuar në këtë xhami. Amin. Gjithashtu e lusim Allahun Azza wa Jalla në fund të këtij tubimit të na thuhet kumu maghfurun lakum, ngrituni se ju kanë falur juve mëkatet, qad buddilat sayyiatukum hasanat, ngrituni se juve ju kanë shndruar pun të këqija në të mira. Të ndrua vëzër, sot vazhdojmë me cilësinë e katërt apo kushtin e katërt prej kushteve të banorëve të Firdausit. Sepse ne pra kemi përmend tre tjera dhe kemi bisedu për ata kushtet më para. Pra e para ishte ata cilët e falin namazin me khushu, me frikë respekt, me përkullje. E dyta ishte ata cilët largohon për veprave të kota. E treta ishte ata cilët e japin zeqatin. Dhe sot do të flasim walladhina hum li furujihim hafidhun, dhe ata cilët i ruajnë organet e tyre gjinitale prej zinas. Allahu në Kur'anin famular thot walladhina hum li furujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Thot besimtar të vërtet janë ata të cilët i ruajnë organet gjinitale prej zinas, prej amoralitetit. Përveç se, dhe më thonë, kur martohen, kur kanë marrëdhënie intime me gratë të tyre, apo ato gra që i kanë në pronësinë e tyre, pra është për qëllim robresha. Thamen ibtagha wara dhalika fa ulaika muladun. E kush dëshiron të kënaqet jashtë martesës apo robreshat që i kanë pas më parë besimtarët, robreshat do të thonë kur zihen në luftë, kur luftojnë besimtarët, pastaj ato luftë që zinë robresha, ato u lejohen besimtarve. Përveç dhe më thonë grave edhe robreshave, gjdo knaqje e epshit në tjetër mënyrë është e ndaluar. Pra edhe
masturbimi, edhe çdo kënaqje tjetër, do të thon pas këtyre dy, do të thon gjërave që Allahu azza wa jalla i ka lejuar, të gjitha të tjera do të thon janë të ndaluara. Me këtë ajet, pra illa ala azwaji. Përveç se të gratë tyre edhe me robreshat. E kush kërkon kënaqësi pas kësaj, fa ulaikum aladun, këto do të thon janë ata që kanë tepruar, që kanë bërë mëkat. Allahu azza wa jalla i ka cilësu besimtarët me një cilësi që ata i ruajnë organet e tyre. I ruajnë, dhe me thonë, prej zinas dhe i ruajnë që dikush mos të shikon tek avreti i tyre. Këto di kuptimet i ka. Gjithashtu, Allahu Azza wa Jall i ka urdhnu besimtarët që ta ulin shqiqimin dhe t'i ruajnë organet e tyre. Thotë Allahu Kur'an, kullil mu'minine ja guddu min ebsarihim u jahfadhu furujahum. Thuaj besimtarve, o pejgamber, thuaj besimtarve që ti ruajn, më thonë ti ulin shikimit e tyre dhe ti ruajn organet e tyre prej zinas amoralitetit. Thot Ebu Said el-Khudri, e kam dhju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë, inna dunya hulwatun khadira. Me të vërtet, dunjoja është e ëmbël dhe është e jeshilt. Është e ëmbël, është mashtruese, të mashtron. Dhe është e jeshilt, edhe pamjen e ka të mirë, sepse shumë njerëzi i ka mashtru. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha. Dhe Allahu Azza wa Jall do t'ju bën juve në dunjo zavendës. Pra ju do t'a zavendësoni njëri tjetrin. Vjen një gjenerat, vdes ajo vjen një tjetër. Fe janë dhure kefe ta amelur. Allahu do të shikon se si kini me vepru ju, që kini me punu ju ata. Fe te ku dunja o te ku nisa. Keni frik dunjas, sa jo është mashtruese, është e ambël edhe jeshilt, o te ku nisa, dhe keni frik prej grave. Fa inna awwala fitnatin bani Israil kanet fi nisa. Sepse fitnja e parë e bijve të Israilit ishte te grat. Pra bani Israilit, gazet, ata ishin musliman të mirë, pasues të Musës, pasues të Isa alayhis salam. Ata ku u sprovun në fillim? Në fillim u sprovun, më thon filluan të shkojnë mas grave. Dhe kjo ishte fitnja e parë. Dhe e shifni se ku kanë arrit deri më sot, domethënë krishterët dhe jehudit kanë rënë kufër dhe në shirk. Fillimi ka qenë domethënë tek fitnja e grave ato kishin rënë dhe hap mas hapi i pasuan hapat e shejtanit dhe derisa bën kufër dhe bën shirk tek Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall çdo sen që e ka ndalu ka lënë zgjidhje. Çdo epsh që e ka ndalu Allahu Azza wa Jalla, për shembull sikur se për shembull Allahu e ka ndaluar zinën, por e ka lejuar martesën. Allahu e ka ndaluar shikimin te gratë të tjera, e ka lejuar te gratë që i kemi në niqab. Allahu e ka ndaluar pijen e alkoolit, e ka lejuar të gjitha pijet të tjera. E ka ndaluar thirrjen e kështu me radhë, e ka lejuar të gjitha ushqimet. Pra Allahu Azza wa Jalla e ka dhënë besimtarit zgjidhje për të treguar se domethënë ja ku ki halalën, mos bjer në haram. Prandaj sahabët radiallahu anhu, kërën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kanë taku pejgamberin, për taku në Aisha radiallahu anhu. Dhe e pyetën Aisha se si është ibadeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiallahu anhu tha, i dërguari Allahut shumë bën ibadet. Ta natën falë namaz, ummeti, ummeti, e ka pas dërt për neve, ka qajt. Dhe kur ka kuptu, ato se shashë shumë bën ibadet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njënë për tyre tha, une vetëm se kam u falë, pa ndërprejtë. Tjetëri tha, unë vetëm se kam agjëru. Tjetëri tha, unë s'kam martu hiq. Ata e kanë kuptu se nëse martu është, te i dhe me thonë, ta merë kohën është në radhë. Kurse martesa, dhe zët, është fitaru më derin. Martesa është shpërblim, shpërblesh, nëse martu është në halal. Dhe ertë për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam, dhe i tha. Kur ertë për nga mirë, sallallahu alaihi wasallam, u i tregoj Aisha radhiallahu anha, që kanë vendosë të sahabët me bon, pra me tepru në fej, pejgamberi sa u hidhru dhe hipin hutbe dhe tha, unë jam i dërguar i Allahut, unë thot falem edhe pushoj, unë agjëroj edhe nuk agjëroj, pejgamberi sa ka agjëru tanë dhe tejte, për një ave, për 7 ditve, tanë dhe ditit, dhe më thonë ditit
Njavë ka gjurë pejgamberi sa. Thot, unë e martohu me gra. Fe men rëgjibe anë sunneti, felej se minni. Kush largohet prej sunnetit tim, prej rrugës sime, prej traditës sime, kush largohet, nuk është prej leve. Pra martesa është sunneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Është rruga e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I dërguar Allah ka thënë, wa fi bud'i ahadikum sadaka. Edhe kur besimtari flen me shoqet e tij, thotë ka sadaka. Po të ja Resul Allah, thot, si ka mundësi hapton me flet dikush me neve dhe më thonë me gratë të thona me fitus ka? Ka thonë po, si kur të kështë shku në haram me gratë tjeta në zina, a do të kështë hinë haram në zina? Po, thot kështu thot është besimtari, martesa, pra është sadaka për besimtari. Qëfar është qëllimi i martesës të ndëruar dvezër? Qëllimi parë është me shtu sa ma shumë umetin. Muhammed Resem ka thonë martohoni se unë do të krenohem me umetin tim, me atë që ju e një shumun këtë dunjo, unë kam u krenu për para Allahot azzawajlë, se umetin jem u ka shtu e shumë. Qëllimi i ditë është ruajtja e organit, prej zinas, ja mashar e shëbabi, me nisa tha amin ku mulbaet e feljet e zawajlë, o ju të ri, kush ka mërëtësi të martohet e të martohet, fe innehu lehu wijab, sepse martesa është dhe me thonë mbrojtje. Feme lemje sëti, e kusht ka mundësi, fa lehi bisom, në të gjeron, sepse agjerimi është mbrojtje dhe ashtu për besimtare, nëse s'ka mundësi me u martu. Qëllimi i tretë në rodë vezat është shpërblimin që e mërë besimtare. Pra, kur martohet, besimtare bënë fëmi, edhe fëmit e tyre e pasojnë në udhëzimin, ki i edukon në rrugën e islamit. Pra, jo veç fëmive të shka i udhëzontim, po dhe fëmit e fëmive, edhe mbesat, edhe nipat, edhe stërnipat, edhe deri në ditën e gjykimit. Por se kam të hop familja e hopse edhe ti, jo më bëj sebeb që atë nuk zu, kimë marrë shpërblimin e fëmive, nipave, stërnipave, stërmbesave. Kish problem për çdo ibadet se ti e bëj sebeb që ata më uzuë në rrugën e vërtetë. Çfarë dobi që kemi vëllezër nëse ne e ruajmë shqiqimin dhe nëse ne i ruajmë organet gjinitale prej haramit? E para është është shkak që pranohet duaj, vëllezër. Nëse ne i ruajmë organet tona prej zinas, kjo është një shkak që ti Allahu ta pranon duan në momentin më të vështirë, kur ke më zor ti bën dua, o Allah, nëse e kam bërë këtë vepër për hir tëndin, o Zot, ma plëso këtë dëshirë dhe Allah ta plëson. Argument është hadithi sahih i vërtet, kur ka thonë për nga mejë sallallahu alai sallam, të regonë për Ibrahimin alai sallam. Ibrahimin alai sallam ka qenë me sarnë, ka mbo hijgjret të këni vend, dhe në atë vend ka qenë një zulumqar, një pris zulumqar, një mbret. Dhe kur ka marrë vesh se Ibrahimin alai sallam është me grunë e vetë, e ka thirë Ibrahimin alai sallam, edhe ka thonë, qëka e ki ketë, ka kjo thonë është motra e me. Ka po qëllim motra në islam. Dhe ajo Sara do të thonë ka qenë e bukur dhe ka dashur, do të thonë ka thonë të afrohet tek, do të thonë Sara tek ajo ka afruar dhe Sara ka bëu dua. O Allah, unë kam besuar në ti dhe në pejgamberin tënd. Dhe unë nëse e kam ruajt organin tim gjinital prej haramit, përveç se thot me një qahun tim, o Zot, largoje këtë zullumqar prej meje. Largoje sherrin e këtij prej meje. Dhe e mundohet të preke, s'ka mundësi me preke. I ndole dora, se në preke Sara. Për sëri e për zëtë jetë, Sara për sëri e bënd të njëtë ndua. Tre herë me radhë, thot, o Allah, nëse e kam bu këtë vej për përhitë tonë, ose të largoj e këtë. Dhe aj nuk mund të afrohet Saras, dhe thot, largoj e një, thot, Sarën, largoj e këtë grujë, thot, su paski pru, ju thot, njëri paski pru shejtan. Edhe shpëton. Sa ishte shpëtimi, do të thonë ishte shpëtimi, e ka bëu dua, këtë dua, o Zot, nëse e ka bëu këtë vepër për rrugën tënde, atëherë largoje këtë zullumqar prej meje. Pra është shkak që Allahu më ta pranoi duan. Dobia tjetër është shkak nëse ruhesh prej zinas, prej amoralitetit është Allahu shpërblen shumë në ditën e gjykimit dhe ti fal mëkatet. Thotë Allahu Kur'an, wal hafidhina li furujihim wal hafidhat, dhe ata të cilët i ruajn organet e tyre, edhe ato burra edhe ato grat, wa dhakirin Allah kathiran wa dhakirat, dhe ata të cilët e përmendin Allahun
shumë edhe ato grana të bura. E adda Allahu lehum maghfiratan wa ajran adhima. Allahu ka përgatitur për ata falje mëkatësh dhe shpërblime të mëdha. Allahu domethënë ka mbajtur mëkatet e atyre personave që i ruan domethënë organet prezinos dhe ka përgatitur falje mëkatësh dhe shpërblime të mëdha në ditën e gjykimit. Kurse për gratë çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Ka thonë ata gra, pra që i ruen, që ruen për zinas, ka garantu se kanë me hinë gjenet në cëllën dojnë derë për dyrëve të gjenetit. Thotë për nga mesë të Allahu a.s. Në hadithin e vërtet, i dhe asallet il mar ato, kam seha. Nëse gruja i falë 5 kohët e namazit, u asamet shahraha dhe agjeron muajnë e Ramazanit, wa hafidhat farjaha dhe e ruan veten e saj ndërn e saj prej zinas wa ata'at zawjaha dhe e respekton burrin e saj dakhalat jannat rabbaha kam in jannatin e zotit të saj. Ne transmetim tjetër thot Allahu kam i thon ditë gjykimit kam ja hap të dyert e xhenetit dhe kam i thon hin të cilat dosh der për dyerve të xhenetit. Aja cila ka respektu burin, ka falë namazin, ka gjurë Ramazanin dhe është rujt prej haramve, është ka rujt organet e tyre, më thonë prej zinas. Thot, Ubadi ibn Samit, mi garantoni mu 6 gjëra, unë ua garantoj juve gjenetin. Kush mi garanton 6 gjëra, 6 vepra, unë ua garantoj atyre gjenetin. Cëtën ata, e para është, asdiku idha haddeftum, kur folni gjithmonë të vërtetën të thuani edhe nëse jeni duke bo hajgare. E dyta është premtimin të zbatoni, e treta është emanetin të qonin në vend, e katërta është wahfadhu furujakum, ruajeni organet tuaj prej zinas, prej amoralitetit, wa ghaddu absarakum, unë në shikime të tue, mos shikonin haram, gjazona, kjo është e pesta, wa kufu e idekume dhe gjashta është, mos boni zulum, mos boni padresi me duar tuaja, admin lekumul gjenne, ua garantoj juve gjennetin. Kush mi garantoj mu qëto gjashera? Thotë pejgamberi rason, pejgamberi rason është garant, ja garantoj gjennetin. Ka thonë një hadith pejgamberi a.s. Ja mashar el Quraysh, ihfadhu furujakum, o ju grup i Qurayshve, rujuni prej zinas, sepse kush ruhet prej zinas e ka fitu xhenetin. Në një hadith tjetër ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i kanë pyetur se cila është vepra më së shumti që shtin njerëzit në xhenet, ka thonë at-taqwa Allah wa husnul khuluq, frika prej Allahut dhe sjellja e mirë. Dhe cilë është vepra që mëse shumë të ishti njerëzit në zjarë të gjenimit? Ka thonë për nga mësëm, el femu u el fergju, gjuha dhe organi gjenital, zinaja dhe fjalë të kota, gibeti, bajtja e fjalëve. Pra këto dëgjona dhe këtonë, mëse shumë të ishti njerëzit në gjenem, gjuha dhe organi gjenital. Dhe vëzën të duruar, disa njerëz i ngasmojnë, më thonë, vajzat edhe grat seksualisht, por vajzat për të ngasmu djalin moshkullin nuk ka nevojë të ngasmojnë me fjalë, si kurse disa si i ngasmojnë në përvejt të ndryshme, nuk ka nevojë, vëllazër, por mjafton të zhvishet ajo, mjafton të zhvishet, ta provokoj, më thon mashkullin dhe ai provokohet. Allahu azza wa jall ashtu e ka kriju, do të thon femrën, që mashkulli provokohet mas vajzës. E nëse besimtari e ul shikimin, nëse besimtari e ul shikimin, shpërblehet Allahu. Nëse e shikon i pari shikim, më thon është i joti. Mirë po, i dyti është i shejtanit, bën zina, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el aynu tazni, syri bën
zina, wa zina ha al-nazar. Zinaja e shikimit është, më dhënë, zinaja e syrit është shikimi. Edhe dora bën zina, dhe nga mesam, zinaja e dorës është prekja. Në kohën e fundit se kanë dert, ju folin, më thonë, grave për dore. Për nga mesam ka thonë, ma e doshët për mu, apo ma e letë për besimtonë është mi afut një. Hekur të nxet në kokë, se sa mi folin grujës për dore që se kje halal mi folin. Edhe dora bën zina. Edhe koma bën zina. Edhe ndëgjimi bën zina. Braveshi bën zina me ndëgjim. Edhe gjuha duke bisedu. Andaj, duhet besimtari që ta largon shikimin sepse do të bjerë në zina. Disa tri vëzër bisedojnë në për rjetet sociale vëzër, me vajza që s'ka të drejt me folë vëzër. Nëse ajo vajza se ka mahremin me veti, prindin, vlavin, mingjën, dalën, nuk i lejohet me folë. Ajo dhe kam njetë për me martue. Më tregon një vla, thot, o që do është ta me lip një vajz, njoni më tha, mos e unë jam të bisedu me ta. Unë tha, një tjetër do është, jo dhe tha, edhe ajo jam të bisedu me ta. Edhe një, me tre vajza njoni bisedu, të fana, kurse i thot vete se është ju të zoom. I thot vete se është rrugën e pejgamberit alayhis salam. S'ka mundsi, ai është jahil, ignorant është. Nuk i lejohet besimtarit me fol me një vajzë, po as vajzë me një djalë me fol pa mahrem. Nëse ka njëjtë për të martuar. E kjo po ndodh vëllazër. Kjo po ndodh në mesin e besimtarit. E shka qëllimi i shejtanit? Qëllimi i shejtanit është vëllazër që me shtin njeriu në zinë. Prandaj ndodhen, pastaj kanë ndodhur në zinë, edhe kanë hes me qëllim, edhe pastaj kanë rrah në zinë në amoralitet. Qëllimi kryesor vëllazër i shejtanit është që neve të na largojë normal prej na çojë në shirk. Mirë, po prej qëllimit e shejtanit është na xhveshë teshat. Shejtani mallkuar vazhdimisht Ademin alayhiselam e mashtroi derisa shejtani, domethënë Ademi alayhiselam ra në atë mëkatin e hangra të femën, çka ndodhi pastaj? U xhveshë. Liyurihuma min sawatihima. Thot për mia që t'ja shohë thot shejtani t'ja shohë avretet. Edhe Ademi alayhiselam edhe Hava pastaj wa tafika yakhsifani alayhima min waraq al-janna. Edhe u munduan që të marrin prej gjetheve të xhenetit edhe që të mbulohen. Kur ban besimtarin me kat, i hub marrja, i hub turpi, i hub gajra, xhelozia. S'ka më xhelozi. E kjo është qëllimi i shejtanit me na xhvesh, me na i hub turpin, me na i humb marrën. Allahu azza wa jall të dhuroj vëllezër zinan e ka bo në një, dhe më thonë, e ka bo bashk me shirkun dhe me vrasjen. Hëtë Allah në Kuran, وَلَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَا اللَّهِ إِلَهًا آخر. Edhe ata të cilët nuk lusit me Allahun zot tjetër, وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ dhe nuk e mbysin dhe një person përveç se me hak me të drejt, وَلَا يَزْنُونَ dhe nuk bëjnë zina. O me jefal dhalje, kush i bon këto? Kush i bon zina, kush i bon këto tre mëkatët? Jel ka thama, do tjetë mëkatari madhë. Ju do aflehu l'adhabu jo me l'kjame, dhe në ditën e gjykimit kam ju shtu dënimi, o jaklu të fihi muhana, dhe kam e ndet i nënçmuar i poshtërsuar. Thotë pasë Allahu, illa men taba wa amana wa amila amelen saliha, فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَاللَّهُ غَفُورٌ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا Pra përveç ata që pendohen wa amana dhe më thonë ata që besojnë dhe pendohen dhe bëjnë punë të mira, të tillëve Allahu ua shëndron në punë të këqija të mira. Allah është Ghafur Rahim. Allah është mëkatfalës dhe është mëshirues. Dhe zëndëruar, Allah ku thotë Kur'an, thuaj besimtarit dhe t'i ulen shikimit të tyre. Thotë, min e bësarihim. Dhe më thonë, disa shikimit, se ne nuk mund të largojmë kësë shikimit, sepse është dhe bo, dhe më thonën, është balafaqohësh,
Mirë po, sigurisht që përmenda, shikimi i parë është i joti, i dyti është i shejtanit, është kundra teje. I parë do të thonë është i joti, i dyti është kundra teje. E ka vetën Xherir ibn Abdullah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Resulullah, çka thua për shikimin befas? Ka thonë Hasan, "Isrif basarak." Largoje shikimin. Kurse Ali radhiyallahu anhu i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "O Ali, mos e pasosh shikim pas shikimit." Sepse shikimi i parë është i joti, i dyti, në më thonë, nuk është i joti, është i shejtanit. A dini qëfar duaje ka bo nëna e Gjurejgjit për Gjurejgjit? Gjurejgjit ishtë vëzër një adhruje si Allahot i sinqerë. Falte namaz nate dhe nëna vetë, pra falte në filin, nënës vetë kishte nevoj për Gjurejgjit dhe e thiri Gjurejgjit. O, Gjurejgjit! Gjurejgjit falte namaz dhe thoshte, a ta falë namazin? A ti përgjim nënës dhe vazhdoj me falë namazin. Nëna vetë tre rëthiri dhe përse tre rëbun e do mos të marë shpirtin Allahu pa i pa fityrat e zinaqareve. Subhanallah, qëfar duaj, duaj me e keqe pesa konë në atë ko, subhanallah, me i pa fityrat e zinaqareve, kurse në këtë ko, subhanallah, Allahu në arruajt, ka të shkoj shabton, fityrat të, dhe më thonë të zinaqareve mund shme me pa. Dhe, pastaj dëshirojnë, e dini rasin, dëshirojnë të bëjnë gjëlegjet një, më thonë, një kurth, dhe ja qojnë disa haroma, në më thonë, një gruje, që të bënë zinom me gjëlegjet. Gjëlegjet, dhe më thonë, lërkonat. E pastaj, ajo shkonë bënë zinom me një bari, dhe pastaj, ajo në betë shtazanë, dhe ju thotë ative, dhe që nuk më po zinom me gjëlegjet. Dhe e marrën Gjurejgjin dhe ja prishin atë faltore ku është u falë këtë Gjurejgji dhe e marrën dhe e nënçmojnë e krefin zhak në për rrugë i thënë ki nuk është adhruës si Allahot po ki është, dhe më thonën, ka bo zina me atë zinaqarën dhe dhejde sa duke hese për rrugë e shef një vend ku është i ka qenë një shtëpi publike dhe i shef atë fëtyrët e zinaqarëve dhe i kujtohet duaja e nanës dhe që i ka bo, o Allah më samer shpirtin pa i pa fëtyrët e zinaqarëve. Dhe mirë po, kur linë të fëmija, atëherë Gjurejgji e thirë atë, dhe më thënë, e thirë në Gjurejgjin, dhe fëmija fletë, thotë, nuk jam, unë e thotë me Gjurejgjin, thotë, unë jam, thotë me atë qobonin, që dhe më thënë, edhe e marë e vështë Gjurejgji ka qenë i sinqirë, dhe ja ndërtojnë përsëri atë gjamin e velmatë madhe, dhe fillon me vazhdu me adhurim. Mirë po, shukaj që farë duhe ka bonë në vetë, thotë, mos ta marë shpirë të Allah, pa i pa fityrat e zinaqarë. Andaj, Allahu në ruaj të apëton. Të nërë vëzër, pëse ndodh eklipsi? Një prej shkaqe, pëse ndodh eklipsi? A dini qka është? O shkaku, dhe më thonë, i zinas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, se ka edhe shkaqe tjera, pra është një argument për argumenteve të Allahut. Pa pëse hona nëzihet? Pëse miret hanat? Eklipsi i hanës. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja umet Muhammed, wallahi, ma min ahadin agjer min Allah. Wallahi, nuk ka dikush për juve që është ma gjelos se Allah. Allahu është, nëzër, gjelos. Nuk ka dëshirë që ta shofe robin e ti duke bërë mëkat. Inna Allah e jegaru, thot për nga mërë asam, Allahu gjelozon. Wa gajnët Allahi e jeti e lëmumin ma harram Allah. Gjelozia Allahot kër besimtari bën mëkat. Allahu gjelozon. Thot për nga mërë asam, si ka mundësi dikush, thot, prej robreshave tuaja apo robreve tuaja të bën zina. Po këtë ka thonë pejgamberi kur ka marr hana, ka dalë hutbe dhe ka thonë këtë. Dhe ka treguar se shkaku i marrjes së hanës është dikush për juve thotë ka bërë thotë zina. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja ummet Muhammed, o ummeti Muhamedit. Leu ta'lamuna ma alam, sigurt ta dini se çka di unë. La dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathiran. Kishë qesh thotë pak e kështë i kaqë shumë. Këtë e a thonë pejgamberi sam, kër ka marrë hanënit, dhe sahabët kër e kanë ndëgju këtë hadith, të gjithë shamija që i kanë pasë të në krije dhe i kanë bërë kështu edhe kanë fillu me kaqë, dhe kanë ndëgju një zonë i, më thënë, një zonë i, më thënë, me dënesë duke qaqë sahabët, këtë shamija kanë kështu edhe. I ka thonë, o, ju, shokët e mi, si kur ta dini qka di une, kishi qesh pak dhe kishi qajton shumë, dhe në këta dit ka të regu se shkaku i more së hanës ka qenën, për shkak zinas që ka borë dikush. Sa ti punë në badë, për të zërë, kur ka zbit ajeti,
se nëse e gjenë të njoni prej juve bashkëshortën e ti duke bënë zina, duhet me gjithë 4 dëshmitar, pas të me shkuve me dëshmue në gjysh se ka bënë zina. Sa dhe më në bëjt e ka fa, subhanallah, unë e thot të gjenë, thot bashkëshortën ti me njërë tjetër, dhe unë e thot të lipi dëshmitar, thot vëllaj, thot copa, copa, i bëjt të thot, edhe grunë ti me thot, edhe atë bënë, thot. Sahabët u kanë habit, e kanë këshirë shtrem. Pejgamberi sa ka thonë, e ta gjebune min ghiret i Sa'd, apo që ditni me gjelozin e Sa'dit, ana agjeru min hu. Unë jam thotë ma gjelos se Sa'di, wallahu agjeru min ni. Thotë, Allahu është ma gjelos se une, për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e ka bo haram, dhe më thonë zinan. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e ka bo haram zinan. Zinoja vëzër është shkak që të hidhërohet Allahu Azza wa Jall. Thot për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, sa herë që të përhapët tek një popull zinoja, Allahu ka më hidhëruar atë popull dhe Allahu ka më shkatru atë popull. A dini çka ishte shkaku, një prej shkaqeve që ndodhi në tsunamin në Indonezi, kur kanë ardhur ato turistat në Indonezi, i kanë shitë me thonën vajzat të afërmit e tyre i kanë shitë me parat. Dhe janë kanë të knasht. Allahu azza luka, i dhru Allahu. Dhe pastaj Allahu i ka shkatërruar, do të thotë. E keni pasur që ka ndodhur, do të thonë tsunami. Për shkaqeve të, do të thonë të zinos, është, do të thonë për dëmbëve të zinos, është shpërndarja e, do të thonë smundjeve të ndryshme. Thotë pejgamberi sa herë që përhapet zinoja me një popull, vetëm se përhapen smundje të ndryshme që s'kan qenë para tyre. Nuk kanë qenë, do të thonë më parë. Çfarë është dënimi i zinos në jetën e kësaj bote? Dënimi, nëse ka qenë, dhe më thonë, djal i pa martuar, do të goditet me 100 shkopi, me 100, dhe më thonë, kam gjika. E zani e tu, e zani, fejlidu kullu min huma, mi e të gjelde. Lavirën edhe lavirën, goditni nga 100, dhe më thonë, kam gjika. Kam gjikosni me 100, kam gjika. Kjo është në dujo, për ata dhe më thonë të cilët nuk janë të martum. Por nëse është i martum, që është dënimi? Nëse është i martim, dhe më thonë të dënimi është gurëzimi, dhe më thonë gurëzohet deri në vdekje. Është një dënim shumë i randa, që ta shiojë gjdo pjesë e trupit, atë që ka shiu atë knasti, gjdo pjesë e trupit ta shiojë atë gurëzit i mëshojnë në kratë djatë, në kratë majtë, në gjokës, në ftyrë, në krije, deri sa të vdes. Vdekje e randë, por kështu është dënimi e atyre të cilë dhe zërë i kanë qenë të martum, e kanë shu martesa dhe përse dhe kanë shkue, kanë bëhë zina me gratë tjera. Kurse dënimi në varë, dënimi në akhiret, për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, ka po një ondër dhe zërë, i ka thotë më kanë orë dime leke, dhe më kapën për krahi dhe thanë hecë, dhe une heca, në këtë ondër a shumë është e gotë, po do të regojmë vetëm se dhe më thonë dënimin e zinaqarëve se si do të jetë në varë apo në ditën e kiametit. Thotë, unë dalëm thotë me një vend dhe i pa thotë një furë e madhësht dhe i pa është disa, më thonë, gra edhe bura të zhveshur pa tesha dhe ishte ajo fura, më thonë, ishte zjarë dhe ajo fura e kishtë vetëm se një vrim lartë kur mirëte zjarmi, kur undiste fort zjarmi prej poshtë, ata u mundoheshin që dalin prej asaj vrimë kretë. Dhe përsëri zjarmi, dhe më thonë, shuhe, përsëri zjarmi lante, dhe më thonë, diste, dhe shkojnë natë, ato këshin dëshirë me dalë prej asaj vrimës vogë. E pse kanë thonë prej poshtëve zjarmi? Për arsye se ata, dhe më thonë, kanë ponë zina me organet e tyre gjenitale. E qka duhet dhe me thonën për një knasit të shkurtër, 5 minuta, 10 minuta, thonë, me e pas gjithë këtë dënim në ditën e gjykimit. Ndërsa ai që ruhet, ka shpërblimet të mëdhaja. Qa është shërimi, lezër? Si të shërohemi? Si të ulim shqyqimin? Si të ruajm organet tona prej zinas, prej amoralitet, prej pume të fëllishta? E para është, lezër, ka thonë djetarët, hel të rdahu ala ahlik. E dëshiron të zinan familjes sate.
Sigurisht që asnjë nga prerëve nuk dëshiron që dikush prej familjes, prej grave tona, prej motrave, nënave tona që të bëjnë zina, apo? Ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka hyrë në xhami edhe ka thonë ja Rasulullah, idhen li fi zina. O i dërguar Allah, ma lejo zinan. Thot këtë lë, këtë punë ti lë. Vetëm zinasën e lë. Sahabët e kanë nënçmuar këtë, e kanë thonë, thot sa i keq pas e kona, thon, sa marë zinë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me folë kështu. Pejgamberi ka thonë, "Hes." Edhe ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka kapur dorën Muhammed alaihi wasallam atë dhe ka thonë, "A ki dëshirë ti që nëna jote të bëjë zinë me dikant?" Thotë, "Ja, ja, sallallahu alaihi wasallam." Thotë, thot, "Edhe musliman të tjerë thotë nuk kanë dëshirë që nëna jote të bëjnë zinë me dikant." Thotë, "A ki dëshirë thotë ti thotë që gruaja jote të bëjë zinë thotë me dikant tjetër?" Thot, jo, ja Rasulullah, astaghfirullah. Thot, edhe besimtarët nuk kanë qef që grotë tjetët bëjnë zidan me dikant tjetër. Thot, a ki të shirë, thot, tjetët që motra jote, që vajza jote. Thot, jo, ja Rasulullah, tezja jote, halë, këtë ja përmën në nëndë. Thot, jo, ja Rasulullah. Pas të e për nga mirë, sër Allah, alësem, ja vëndon dorën në gjoks, edhe bëndo, Allahumme këfir lehu, wa tahir kalbehu, Allahumme tahir kalbehu. Thot, wa hasin farxhehu. O Zot, thot falja mëkatët, pastroja zemrën dhe ruaja organin prej zinas. Thot vallahi, thot prej asaj dite kur më ka bëu dua pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, prej kur më ka shpjeguar pejgamberi alajhi wasallam, thot unë thot zinaja ka bëu, do të thon çështja më e urrëtur në zemrën time. Çështja e dinë vëzër për të shpëtuar prej zinas është gjithmonë ta kesh parasysh se Allahu të shikon. Alam ya'lam bi anna Allah yara. A nuk e din njeriu se Allahu e shikon? Njerëzit, të cilët si kanë frikë Allahut në vetmi, bëjnë mëkat në vetmi dhe para njerëzve, edhe çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu ka më zhduk veprat ka më apo hi edhe pluhur. Kan thonë njerëz se kush janë ata? Ata janë ata të cilët idha khalu bi maharimillah intaquha. Kur janë vetmuar në vetmi, në më thonë kanë bëhë mëkat, i kanë bëhë Allah. Kanë qenë para njerëzive, kanë qenë të devotshëm, kur kanë qenë në vetmi, kanë bëhë mëkat, për ndërë Allah në gjykimet, namazin, agjerimin, çdo punë të mirë që ka bëhë, Allah kanë me bëhë hi edhe pluhur. Pra kujtoj Allahun gjithmonë, kemë rrujtëm prej të këqijave. E treta është, vëllazër, gjithmonë dije se shejtani është armiku jot i hapur dhe ai gjithmonë dëshiron që me të larguar prej rrugës së Allahut, dëshiron që ti të vish në mëkat, në amoralitet, në zinë. Prandaj do t'ja kallëzoj një ngjarje që ka ndodhur, e tregon Ibn Qayyim el-Jauziu. Thot Ibn Qayyim el-Jauziu, vëllazër, ka qenë një muezin. E ka pas zonën shumë të bukur dhe ka hip minare në altë, për para minare ka një pingan thire zonët. E kemi mri në plesht, e ka në mri më të vjetrit. Të thire zonën se ka rrush qikimi prej haramit. E ka pas një vajz e cila ka qenë krishtere, i ka krejt flokët. Se ka rrush qikimin, ne mendone se është një qështje e vogël, të hsebu në u hejinen, u hua inda Allah il-Azim. Thot ju e konstruonit vogël, mirë për të Allah është e madhe. Ka shikua atë vajzën, ka shikua dhe i ka hinë zemër e vajzën. E vajzën imi që ka kërë flokët në Balkan. Dhe u ka dashuru fort e vajzën. Dhe ka shku shpet edhe i ka mshu dhejde sa se vajzën. Kur ka dole, ajo ka thonë, unë e ka thonë, du ti shumë, thonë. Unë du mu martu me ti. Thotë po, ama thotë, unë e jam krishterë, thotë, me një kushtë, thotë. Nëse bo është krishterë, thotë po. Subhanallah. Njëri më i mirë, e ka thënë zonë, ka thënë në Islam, "Man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah." A ka fjalë më të mirë se ai i cili thret rrugt të Allahut? Kush thret? Muezini është me atyre. Edhe muezini është ka thënë njerëz rrugt të Allahut. Hayal as-salah, hayal falah. Prej muezin, duke i thënë njerëz rrugt të Allahut, shkon, thot po, thot te vajza shkon, thot kam e pranuar krejt, thot kam u bë krishter vetëm se thot me net me ti, me flet me ti. Thot, anë s'ka problem, hajde hinë. Më mirë po thot, ne do të e pi me alkoholin. S'ka problem, me alkoholin ka me pi. Edhe pi alkohol, dhe kur vjen po abet i mshonë dërës, kjo thot, shko do t'i në balkon, ta qëtësoj, po mëntem t'i kalzojnë nga dalë, mështi duket e bëfastish me kjo pun, dhe a i shkonë në balkon. Dhe duke hetë në balkon, edhe rëzohet edhe vdes, si pabesimtar. Si qafja, si kënishtar. Pse dhe zër? Pse haj,
si ka pas, si ka vendurën si ato në shikimit, si ka vendurën si mëkateve të mshefta, ka pas mëkate të mshefta në zemrën e ti, edhe Allahu Azzawajal e ka bo fundin, përfundimin e keq. Qështje e katër të nërruat, vëzër, është me hikte Allahu, me ursehute Allahu, nëse dëshirem që të shpëtojmë prej qështjeve të këqia, prej zinas, prej punëve të këqia, prej shikimit, me lutë Allahun Azzawajal, edhe më munduë me qajtë për hirtë Allahot, sepse nëse ti e runë shikimin për hirtë Allahot, Allahu Azza wa Jel ka me të futë në njën e arshit të Allahot, në atë ditë kusko hije pës hije së arshit të Allahot, thotë për nga mesër Allahu a.s. ato 7 vete që ka me konë në njën e Allahot, edhe njërë për tira është, ua rëgjullun dhe kërë Allah e khaljen, dhe një njëri i cili e kujtën Allahot në vetëmi, fe fadat ajna dhe ka redh lotë sytë. Në hadith ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahumma inni es'aluka al-huda. O Allah, unë kërkoj prej teje udhëzimin, wat-tuqa, kërkoj prej teje devotshmërinë, wal-afafa, kërkoj prej teje nderin, që të më ruash në nder, wal-ghina, kërkoj prej teje që të më pasurosh, të më bësh zemrën të pasur. E gjashta vëllazër është e pesa, është kujtojnë gjithmonë rastin e Jusufit alayhis salam. Çfarë sprovë ka pasur Jusufi alayhis salam? Nuk ka qenë në vendin e vetë, ka qenë në garib, i huj, në Egjipt. Ka qenë në palatin e mbretit. Gruja mbretit ka qenë shumë e bukur. Ja ka mbyllë dyrët, u e galle ka til e buab. Edhe dyrët ja ka mbyllë. U e kalët hajtele, ka thënë hajtë, eja të kune, e kone bukur, e kone mirë. Jusufi ka refuzu, ju ka kërstu me burk, nëse nuk mgonë që ka të thëmë une, nëse nuk bënë zina me mu, thëtë, kam e të burgos. Mirë po Jusufi a.s. refuzoj. Dhe për këtë arsye, Allah Azzawajal e ngrit Jusufin shumë lartë. Dhe përmendet për këtë vepër të madhështore që e ka bëdhe Allah Azzawajal e përmend rastin Jusufin a.s. Edhe përsi ka postë të gjitha kushtet, nga kërsnu, e bukur këtë, mirë po Jusufi a.s. ka refuzuar. Kujtoj gjithmonë rastin Jusufin a.s. Nëse dhe me thonën dëshiron të bëjnë një mëkat, kujtoj rastin e Jusufit a.s. shfarës probe ka pasë që të shpërblejsht e këllahu azza wa gjen. E gjo është avdhezër është, si ku që përmënda martesa. U martu ja, mashar e shëbabi, o ju tri martoni, se martesa është mburoj. E shtata është, lezen, gjithmonë kujtoj nëse do e bo mëkat, apëton, nëse do në meran, në kate, në shqim haram, apo në zina, gjithmonë kujtoje qëfar dënimi edhe të këshijat dhe pasojat e zinas. Si u që e përmendëm, njona prej pasojave të zinas është, nëzër, në këtë bot, është edhe një smuje e rënë që ka ardhë që është sida, të, që është të vdekje pruese. Një djalosh i ka shkuje në Evropë, student, dhe ka dalë jashtë e ka taku një vajzë, e pojtë shku ka qenë bukur. Mirë për rrugëve të hecë, ka thënë, ku jetë të shku, thotë që thotë, nuk kam ku me shku, thotë, nuk kam ku me ustrehu. Thotë, hecë të unë të shpejme, thotë, të unë ustrehu. Unë kam e të shpejme, kam e të marë, edhe shkonë të ka, edhe me thonë të bunë, edhe banë, bënë në zina. Dhe, kur qohët në mëngjes, dhe zërë, ajo e lipat vajzë në kohë, ajo ka dalë, e shka hikë, e shku. Kur hinë banjo, e shef, në më thonë, në pasqyre e ka shkrujtën me atë të kuqin e buzëve që i linë buzëve, ka shkrujtën me të kuqin, mirë se erdhe në botën e sidës. Mirë se erdhe në botën e sidës. Pra, prej shkaqeve, dhe më thonë, të smundjeve të këqia, është, dhe më thonë, edhe, dhe më thonë, sida. Dhe më thonë, e ka morë sida. E shtata, dhe të bashkë të sigur që e përmëndëm, as-siyam, agjërimi. Me agjëru, sepse agjërimi është vigja, është të mburoj, po jo vetëm agjëru, vëllezër, barki prej, dhe më thonë, ushqimit, edhe me mësë me piju, jo, me agjëru shikimi, me agjëru ndëgjimi, me agjëru gjuha jote, gjdo organ i trupit tonë të agjëroj, nëse dhe shiron që të mburoj prej punve të liga, prej punve të fëllishura. E teta është, kujtoje shpërblimin e madh që Allahu ka përgatitur. Nëse ti e largon shikimin për hir të Allahut, wallahi Allahu ka më të zaventsuar me diçka më të mirë. Ka më zaventsuar me hyrje të xhenetit. Man taraka shay'an lillah awatahu Allahu khayran minhu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lën një
një vepër për hir të Allahut, një të keqe për hir të Allahut, Allahu kam ja zaventsu me diçka më të mirë. Wallahi kemi shuk në arsi për ndonjë. Nëse largon shikimin, nëse largohesh me punë të fllishta, wallahi kemi shuk në arsin e imanit, se përndryshe nëse shikon punë të fllishta, nëse më thon nuk i e nga besimtarët e sinqert, kam të nxis zemra, s'kemi shuk kur ambërsirën e imanit. Kush e lën në vepër të Allahut, Allahu ka më shpërblej për çdo shikim që e ke në vepër të Allahut. Në të gjykimit. Kemi shikuar te fytyra Allahut azza wa jall. Allahu ka më shtinë në xhenetul firdaus dhe një prej shpërblimeve që Allahu ka më shpërblej besimtarët, të cilët i ruajnë organet e tyre prej zinas dhe shikimet e tyre prej zinas, Allahu ka më shpërblej me xhenetul firdaus. Dhe besimtarët kanë shikuar te fytyra Allahut e bukur. Dhe kënaqësia më e madhe ka kanë qenë kjo kur Allah kur besimtarët kanë shikuar Allahun azza wa jall. Allahu thon Kur'an: أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون فتتيلت بس انتارت تتسلت روما بريها راما وبرتكشية وبرتكشية ورنة الله افتتني فت Firdausin. Janë të rashikues të Firdausit. Dhe në Firdaus kanë me qëtë për gjithmonë. Kush janë këta? Këta që ruën prej mëkateve dhe që praktikojnë urnat Allahut Azza wa Jall. E lutim Allahun Azza wa Jall që Allahut na ruan neve, t'i ruan besimtarët, edhe besimtarët prej punëve të këqija, të liga, të na banë besimtarë të sinqertë, wa akhir da'wana, anil hamdulillahi, rabbil alamin.